Covid-19 nuk ka kursyër as uniformat blu. Deri më tani rezultojnë afro 700 efektiv të prekur me koronavirus, dërsa një më djetë prej tyre kanë humbur jetën. Edhepse policia është në vijën e partë luftu së kundur pandemis, qeveria nuk ka dhenë as një fond për 12.000 efektivët. Madje e Shqipëria rënditet pas Kosovës, e cila dy herë brënda 10 muajsh i ka shpërbryer ligjës batuesit. Janë dherë të ashtë rëmbi 700 punojës policie të prekur, për në një më vdekurve nga punojës të policisë me Covid. Kemi diferenza sepse policia Kosovës ka dy herë është trajtu me 300 euro për shtes për arsye të përbalve tyre me personat të prekur me Covid gjatë u shtrimit Qeveria nuk ka marrë asë edhe një vendim ku të trajtohen punojës të policisë. Fishta ashton se për shkak të vëndëve bosh të lëna nga efektivët me Covid, pozicionet po mbajnë nga kolegët e tyre. Si pas thi, qeveria edhe këtu po shke ligjin duke mos kaluar pagesat për orët suplementare. Punojës të policisë më 2 muajve mujve të marrin, në qofë ato bëjnë biko punë, më rënda dy mujve të të marrin pushime. Por, mas 2 muajsh, ato du të trajtojnë financiarisht. Këtu ka një vit, edhe më shumë sësa një vit, edhe vitë i që kaloj, që akoma qeveria nuk kanë djerë fonde për pagesën e orve suplementare. Kuadrin e emergjencave komtare, qeveria du të planifikuar edhe trajtimin e punojës dhe të policisë, jo t'i lejnë në harresë si që kalanë. Në fund fishta shtoi se policia e shtetit është lënë në më mëshirë të fatit, ku efektivët po detyrohen që të blejnë me paratë tyre maskat mbrojtëse, si dhe uniformat, pasi as këto nuk mbulohen më nga pushteti ekzekutiv.